përshëndetje shikues të nderuar, edhe me këtë emision të cilin siç po e vërini, po e realizojmë në terren. Më sakt jemi këtu ku Federata e Mjekëve Shqiptar për Evropë organizoi një konferencë ditë më parë në Shkup, e ne shfrytëzuam rastin të takojmë edhe profesionistë të ndryshëm të fushës së mjekësisë. Këtu pranë meje kam edhe doktor Genc Kelmendi, i cili është internist dhe anesteziolog. Dhe me te do të shohim se cila tema më kryesore nga kjo fushë mjekësisë do i trajtojmë, por fillimisht let na jep ca informacione ose mos themi tani një farë letër njoftimi të shkurtër. E di që jetoni dhe veproni në Stuttgart, por jeni nga Kosova. Por më gjërësisht nuk pata mundësi të marë informacione më të detajzuara e më vonë të ndalemi edhe në aspektin profesional. Okay. Pra, ne mbram e u zhvendosim për Stuttgartit në Shkup, në bënë në qytetin e matë vjetën, ndështë edhe qytetin matë matë shqiptarve, dhe erdhëm me knaci të jashtëzakonshme këtu. Besoj që konferenca e mjekëve shqiptarë në Evropë do të bëjë një ndryshim dhe do të sjellë një frymë të re, ndoshta do të sjellë pak rrezik dille në depresionin tonë nacional në vendet shqiptare. Unë do të thënë jam që një kohë gjatë kam punuar në Universitetin e Tübingenit, domon kam studiuar më në Düsseldorf dhe sot jetoj dhe veproj në Stuttgart, kam edhe klinikën time private, si dhe punoj si anesteziolog në klinikën e universitetit. Dhe kështu që besoj që sot kishim rastin që takojmë, që të bëjmë takime të jashtëzakonshme, disa ishin edhe romantike me shoqë ose shok të viteve 90-ta, që kemi qenë në Prishtinë bashk, kemi studiu, prandaj domon është një moment shumë emocional dhe nuk paguhen me asgjë hiç. Doktor Kelmendi, nisemi ose të flasim pak një qik për një periud për cilën gjithë e pësuam, apo jo në një farë mënyre, ishim pandemin, rol kryesor gjatë trajtimit të pacientëve, sidomos rasteve të rënda kishin edhe anesteziologët. Si do e kishit përshkruar ju këtë periud, dy vjeqe e ca muaj me pandemi? Dhe nëse mundeni një krasim me vendet evropiane dhe këto ato balkanike për cilat edhe i dini njifni dhe e dini se si kemi funksionuar. Po nga ana tjetër nuk mund të themi se në Evropë ka shkuar gjithçka mirë, sepse edhe atje problemi njëjtë ishte. Mendoj që problemi s'ka qenë njëjtë, sepse unë prej 4.000 pacientëve që i kam trajtuar, akoma s'kemi viktimë të Covidit. Kështu që edhe sistemi shëndetësor, dhe më thënë, në Evropë, në Gjermani dhe në Zvicër, dhe më në ka aftësi tjera dhe qofë në formën e vedijës, si trajtojnë pacientën rast të tila, pas taj ne kemi edhe instrumentin, dhe më në të cilat e zëvënsojnë mushkrinë ose zemrën për deri sa virusi e krynë punën e vetë, pra ndaj nuk besoj që akrasimi ishte një ishtë mirë po, trajtimi ishte ndryshëm qofte për nivellit politikës, kur para dy viteve të mon politika qofë Shqipërinë-Kosovë, izolaj njësit plotësisht, pa e kuptu, dhe më thënë, asë epidemiolog të Kosovës, po asë virolog, pa e kuptu, dhe më thënë, që virusi i COVID-19 ishte një grip i zakonqëm, i cili problemi i ti ishte, sepse ishte virus ju aqë rëzikshëm, i cili përhapë i shumë shpejt, dhe pasa kur i takon të viktimat, të cilat janë mesin në 2% popullësis, dhe po ndodhë kjo në kohën prej 4 jave, atër të mojnë në bushën në të shacion intenzive të Stuttgartit dhe se Gjermanis, e le ma të Prishtinis, Shkupit dhe se Tiranis. Pra ndaj të mojnë në aftësia një qeveri ose të kuptimit të virusit është që të lijen njëzit qoftë të vakcinohen ose të infektohen në mojnë në porcione. Ta është të qujtëra që të mos kemi një numër të madhë të pacientëve të cilët ka nevojë për kujdes intensive me anë njësisë kohës për shkak të 4 javëve. Kështu që virusi COVID-19 ishte me të vërtetë provokacion, mirë po, domthonë është një provokacion që besoj inteligjenca që është mbledhur tani nuk do të duhet të ishte provokacion për shqiptarët ose për Unionin Evropian ose për Amerikën. Sidoqoftë, domthonë instrumenti vetëm është që menaxhohet kjo krizë është vaksinimi.
Përmendët vaksinimin, ju e dini që fillimisht kur s'kishim vaksina, kërkonim vaksina. Pastaj erdhi një moment kur edhe pse kishim vaksina, nuk i aplikonim të njëjtat për arsye të ndryshme, mendime, opinione të ndryshme. Një ndër këto ishte nga se gjoja se e bën koagulimin e gjakut. Ju jeni anesteziolog, internist, keni përvojë me trajtimin e pacienteve? Flasim në Stuttgart apo jo, në bazë të asaj që po e theksoni ju. Cili do kishte qenë komenti juaj? Është e vërtetë apo jo se vaksina bën koagulimin ose shkakton koagulimin e gjakut? Unë, dhe më thënë, së pari rëziku i shkaktimit e koagulimit gjakut të vaksinat të cilët ishin treg, është aqë i vogël, sa akoma në historinë njërzimit, nuk ka pasur dhe më në vaksinës e medikamet më të sigurt për njërzimin se sa këto vaksina. Si do qoftë, të vaksina BioNTech ose Moderna, këto fenomene nuk vrejshin fare, kurse ishte fjala për vaksinën AstraZeneca, e cila, dhe më thonë, rreziku ishte aq i vogël sa me të vërtet edhe ndonjë medikament tjetër si aspirin ose mjetet kundër shtypjes së gjakut krijojnë të njëjtat komplikacione ndoshta sikur edhe vaksina. Mirë po, unë besoj se dhe më sa ma të pa informum popullësia, sa ma pak edukim shëndetësor, është frika me madhe qoftë ndaj virusve ose në gjohë smundjeve tjera, kështu që njerëzit besoj që e bon ka bindë matë që së vakcinun. Ishte edhimshme se me aqë mund erdhe vakcinë dhe pastaj kam pasë edhe kolegë që kam thirë prej pejës e Prishtinës se më kanë pyta ta marë vakcinën po ose jo, ose kam kalu se kam kalu Covidin. Kështu që frika prej koagulimit është një frikë dhe më në kotë. E tani të këthemi tek një porosie juaja, tani që farë në pret dhe duhet apo jo ende të izbatojmë rekomandimet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë për vaksinim kundër COVID-19, nga se si që parashiet, si duke do bëhet pjesë e jetës sonë, ashtu si që janë edhe viruset e tjera. Ne në Gjermani dhe më në kliniken ku kam punuar mes të gjati e njojmë COVID-në prej viti 2002. Dhe më thënë e njojmë si SARS dhe pastaj edhe si MERS 2 në vitin 2003. Kështë që kjo për profesionistën shëndetësorë nuk ose për virologët nuk është kur gjë e re. Mirë po për popullësinë me qenë se virusi ishte shumë i parënsikshëm, mirë po infektonte të shpejt gjithë, dhe pastaj ata 2% që popullësisë shkonin në spital, u bo temë e jashtëzakonshme. Kështë që unë mendoj që, dhe më thënë, në Evropë, edhe po dhe këtu në vendin Shqipë folë se duhet që fritëzohen mujtë korekt gusht të shtatorë që popullësia të vaksinohet më masive dhe nuk duhet të kemi asë një loj pandemi ose epidemie. Nuk jeni pediatër, po me gjithat një këshidh po më duhet nga ju, do me të nduke marë parasysh faktin e po jo që punoni dhe veproni në një shtetë më të zhvilluar. Ne jemi shtetë në tranzicion dhe tani po flitet se edhe fëmije do duhet të vaksinoj, ma dje dhe foshnjet. Ju lutem nëse keni koment, ndoshta nuk punoni me fëmiji, po ju indjekni risit, rekomandimet. Fatmirësisht unë punoj me fëmiji, unë e vaksinoj fëmiji qdo ditë. Kështu që prej moshës 5 deri 12 vjetë dhe prej 12 deri 18 vjetë kam vaksinu 100 fëmijë të cilë kurs kam pas pasoj për shkak vaksinis COVID. Dhe tani Agencia Federale në Monë Amerikë do të licencoj edhe BioNTech-in, po edhe Modernën edhe për fëmijët ndoshta prej moshës 6 muaj deri në moshën 5 vjetë. Kryqë që une do të rekomendoj prindve absolut që fëmijët vaksinohen, nuk ka nevojë që të rrezikojnë të mos fëmijët kot, sepse çdo vaksinë edhe tjetër që japim kundër frutit, difterisë, pertusisit, tetanusit, domthonë shkakton pak ditë efe, mi po është pjesë e përbërës e lojës. Domthonë më mirë që dërgohet domthonë fëmia në sport se sa për shembull ta lëndoj kamën pas sport. Domthonë ka shanse më ndaja me mos më lëndu, po edhe nëse lëndohet, lëndohet më pak. Njëjtë është puna virusit. Dëmonë, i lëtë gjithë prindit, nënët, dëmonë, vendë shqipojtë, që të vaksinojtë fëmi, dëmë thënë, rëziku i tjilë është aqë i vogël sa nuk mund të përshkruhet, dëmë thënë, mjë racionalë. Para se të ndalemi në temën me cilën u prezentuat në këtë konferencë, do doja edhe një këshilë të juen, ose thënë më saktë një shpjegim. Qka ndodhi pas COVID-it, cilat ishin komplikimet më të shpeshta të cilat ju i detektuat tek personat të cilat relativisht kanë qenë të shëndosh, po pse ju edhe ata, me smundje kronike edhe më pas patën pasoja. Definitivisht në mbar botën përflitet për post-COVID pasojat në aspektin psikologjik, po se po në aspektin fizik ose në aspektin trupor, si mjek, qëfar do këshitë të? Kështu, me qenë se thashe
virusi COVID-it është një virus i njohur për inteligjencën shëndetësore. Unë mendoj që në këto 30 vitet e kaluame ne shpesh i kemi kaluar influencën A dhe B, domthonë gripin spanjoll, dhe pasojat e gripit spanjoll janë të tmerrshme në krahasim me COVID-19. Megjithatë, ekziston sikur që domthonë ky rreziku i 2% banorëve, të cilët mund smuren dhe të përfundojnë sa intensiv, duket që ekziston një predispozicion gjenetik, konstelacion imunobiologjik për disa persona, të cilët nuk mund të sqarohet mirë racionale, mirë, po domthonë është mosha 50 vjet, domthonë 45, 50 ose 60 vjet, ekziston disa persona që faktikisht nuk kanë qenë smurë, mirë, po kanë pasojë me këtë punë, mirë, po kjo është një reakcion i prolonguar imunobiologjik sepse virusi domthonë integrohet në kodet tona gjenetike, prodhon domethënë enzimet e veta, proteinet e veta, të cilat pastaj ndryshojnë sipërfaqet e mukozave, mushkënie ose diku tjetër, dhe domthonë ekziston një prolongim, një tezatje e këtij aksioni biologjik, i cila zgjat për shembull maksimum domethënë 18 muaj. Dhe pastaj këto pasojë zhduken, mirë, po zakonisht prej 3 deri në 6 muaj domethënë nuk ka pasojë kjo punë. Shpesh e kemi pasur influenca, ka qenë zakonisht me 12 javë. Nuk është kurrë shtere kjo, domethënë vetëm pak si me marë me umërë, thash, në qovë se rasisht, ke shtres, në monë, jetësor, dhe ke hale, në monë, zemën e thyër, po ta mërë dhe COVID-19, është të lashe pëstaj. Pje imuniteti shumë është pejtë, po ju edhe në të... Jo, është e konstatumë, zëpse, në më dhënë, të biznesmenit, në monë, të cëtë punojnë qenet mëdhajës në Frankfurt, London, Cyri, në më smuën, 5 herë më shumë vitë për smuën i frimarit, së sa njësë të zakon që pashtres. Tani shkojmë, doktor, tek tema. Vetëm një pjesë ju ndëgjova, shumë shkurt, por me të vërtet, jo që tjera tema nuk më pëlqyen, nuk do i veqoja, po thjesht juve ju dëgjova nga se derisa të tjerët mbani ligjërata, unë rizhvilloja intervista dhe radhëherë gazetari mund tjetë edhe në salë, edhe jashtë për të zhvilluar. Më ra në vesh tema që kishte të bëjë me koagullimin e gjakut. Si e komentoni ju, si është gjendja, është smundje e shekullit apo çka? Dhe çfarë fakt po e shkakton atë? Problemi është se çështja e koagullimit të gjakut nuk është e sqaruar në dimensionin shkencor dhe në detale. Domthonë, ne si anesteziolog, pastaj edhe kirurg të zemrës, domthonë nuk e dim 100% domthonë funksionin ose mekanizmat se si vijnë drejt te kokullimi domthonë i gjakut, as edhe shkencëtar domthonë në dimensionin gjenetik ose fiziolog ose të tjera. Prandaj në një fushë ku nuk dihet se çka, spekulohet shumë. Prandaj në vendet domthonë të cilat janë më të pozhvilluara domthonë spekulohet edhe më shumë. Prandaj kisha apelu te gjithë domthonë qytetarët e vendit shqiptarë që dhe më thënë, mos të fiksohen pas dedimere, ose pas mjetët antikogulitive të cila dhe më thënë, edhe bëjnë mirë edhe bëjnë keqë. Dhe më thënë, në qovë se merë një aspirin, mund të kesh gjakderdhën të ru. Në qovë se nuk e merë aspirin, mund të kesh një infarkt të ru, po gjakderdhën të ru është 100 herë më rrezikshëm se sa infarktin të ru. Për infarkt të ru, kesh shansa dhe më rehabilitu me qenë njërë normal, ku se po të kesh gjakderdhë, dhe më thënë, vetëm çështje ditëve, ku mund vdesesh. Prandaj, më besoj që qoftë aspirina, qoftë mjetë të tjera antikoguluse, si Xareldo, Eliquis, pastaj ka disa mjetë të tjera të përdoren vetëm në indikacione të ashpra që të mos merën mjë masive, sepse efektet anësore i dominojnë efektet pozitive. Qëfar pe shkakton si pas jush mësë shumë të koagulimin e gjakut, nga se ju thatë, po, ra COVID-i edhe ranë në shprejhje dhe dite meret, ose gjitho person qoftë me rekomandim, pa rekomandim të mjekve, disi nuk pa gjasat kaloj do një virus pa e bërë matjen e dite mereve. Atër në cilët raste ju lutëm nashqaroni ti masim dite meret, se me të vërtet më thashe edhe vetë se më provokuat me këtem se është problem në vete. Pajtojnë i spari që është problem? Jo, kjo nuk është farë problem, sepse ne dite merit e matim që 30 vjetë. Nuk është gjore. Tani po kërkojmë vetë. Kështu që dedimeret është një produkt përfundimtar i një kaskade të reakcione inflamatore në organizëm dhe reakcione imunologjike. Çdo infekcion virusal, qoftë gripi, qoftë covidit, qoftë në një infekcion tjetë bareksial, qoftë se tonziliti, eti e tja dhe më shkaktojnë, dhe më se rezultat përfundimtar e luftës, dhe më antivirusales, antibakte, shkaktojnë, dhe më produktet përfundimtare të proteinave, dhe më të koagulimit gjakut, ose
dhe mund të jetë pjesë e mbrojtjes organizmit dhe ato dhe mund reflektohen në gjak. Kështu që nuk është asnjë indikacion që dikush që ka ditë merë në gjak të më marë antikoagulus, ashtë duhet ditë merë dhe antikoagulimi dhe më thënë karenësi dhe mund të gjenë septike. Në stacion intenziv do mund i përdorim në çdo ditë matim ditë merët, për shkakun nëse një pacient do ka gjeni septike se do mund sepsa është një helmim i gjakut, i cili do mund pastaj shkaktoj reakcione të jashtëzakonshme, reakcione kaskade në organizëm ku gjithçka shtrëngullohet, jo vetëm koagulimi, po edhe do mund ke organe do mund thënë sistemike që dështojnë, kurse pacienti është komplet në kom. E tani si internist, cilat sëmundje më të shpeshta do i kishit veçuar, për cilat mendoni se duhet i kushtojmë pak më rëndësi në aspektin e profilaksës ose preventivës? Unë besoj që se pari, në Kosovë më nga në më thënë sporti sistemik. Kështë që është e më rëndësishë nëmër një, dhe më thënë, se gjdo qytetarë, dhe më thënë, gjdo fëmi, spaku të rejë një javë, dhe më në bëjë atletik, pa vësish për sportive tjera. Dë, dhe më thënë, ushqimi është gabim, dhe më në Kosovë, dhe më thënë, ushqimi... Dhe më se marim shemëllë vëqë Kosovën, sepse që aty pari jemi... Po, për flasë në me qenë se ra fjalla këtu për vene shqifolëse, dhe më thënë është ushqimi, dhe më thënë është dieta ushqimi, dhe është edhe këtu më kemi një problem në madhë. Kurse, në që ose po mendoj një cilat së mundi kronike, ku dhe kemi kujdes në më shumë, për në raport me Covid-in apo në raport me përgjësi? Në përgjësi, se tani si internist, po shfrytëzoj rastin të marrë ca këshilla, apo jo nga ju, si internist i cili punon në vende më të zhvilluara, cilat janë këshillat më të... Dhe mënë të futet në funksion, dhe mënë fuqia e meditimin, dhe mënë, që njerëzit më zbrengosin këtë, dy dhe më thënë që njerëzit dhe mënë bëjnë ushtrime në formën e jogës, në më thënë, pastaj pilates dhe ushtrimi tjera të cilat në më thënë e forcojnë shpirtin e njerit. Nëse ne kemi edhe ritualet, nëse jemi fesë islame apo jo, ritualet e paljes edhe ato logaritën që një par ushtrimi shpirtit. Unë, në më thënë, kam edhe shpesh provokohëm prej pacientëve që otë besimit krishter, ose në më thënë të cilat, që më thënë mu, hej, po unë jemi krishter, ose jem muslimane edhe po më andronë, mos po do më andru fenë, thashtë që ose feja juve është ashtë e thjeshtë, unë me jogë me andru atë më vjen keqë për juve. Pra ndaj edhe lutjet janë pjese kulturës, meditative, sportit, vetëm unë e kam një vrejtje se lutjet janë shumë shkurta. Që ofse ullish mu lutë atë një orë, s'paku. Rigol, unë e vetëm po ju pyesë... Apo është unë e konsideroj si një ushtrim, edhe ushqim shpirtënor, fizik, mendor, nuk ma zgjohet që të lutën, vetëm që ndukën si regla. Sigur puna ushqimi që pëthëm që duhet ushqet, në mund tjetë mejrët ushqimi mediteran, kryesisht, në mund mos ushqet, në mund njeri me, se në mund zbuka, lagor, për i përderimit, pastaj, ashtë është krize bukës, për që është me interes. Vaj, gjithashtu. Vaj u lijet, kam ja vaj të lijet në Shqipërije dhe në Italijen nga qikë, nuk është problem. Kërë që dietë përdojmë edhe nësi familjë shtë të gatë, po dhe ja përfraj pacientëve, kërë që redukimi i stresit me këtë forma dhe ushimi, në mënë e forcoj njerën dhe njerën është që të mënë i forë dhe nuk smuet asë edhe prej Covidit. Aktivitetet fizike i bëjmë si bëjmë, po a mendoni se hecja minimum 3 km ndikon në mirë mbajtjën e shëndetit? Une, dhe më thënë, gjithë pacienteve dhe mënë një apëferaj mjetin e parku në rritës shtypjes gjakës dhe përvendere ecjen. Në që ose pacienti fillon me ecjen, dhe mënë, gjdo 2 ditë, po jo 3 km, po 12, më falja. Une nuk jam doktor. Kështu që, dhe mënë, që ose dhe me ecjen, dhe pa i bo 12 km, nuk është të banë. Që ofse del, atër 12 km, gjdo 2 ditë, jo gjdo ditë, dhe në që ofse i bënë këtë punë, më thonë, edhe ushimi mediteran, në monë, faktisë ke nevoj asë për të friksosh me Covidit, asë për influencës, asë për asë. Tek ne diabeti gjithashtu është problem në vete, a mendoni ju se keni ndo një këshill për gjitha ta që po në e ndjekin këtë emision në aspekt të parandalimit, sepse obeziteti gjithashtu është problem në vete, e kështu me radhë. Unë i besoj që këtë koncept që e kam në formë të 4 shtyllave, të në shtylla evitimi shtresit, ose amortizimi shtresit, në përmbes formës në mund të cilat ka tani mjaftë psikologë në mund Netflix, keni emisionit në mund palek që i japën, në mund thënë është në mund uzime për meditim. Pastaj
uzimet, të më thënë, që thash punë e jogës ose u formëve pilates, ato janë të më thënë për me erit, të më thënë, fuqin, rëdhëcetën, daj shtresit. Dhe forma tjetër që thash është që me nëzirë që treha një javë, është të kur me pi oj, pa ushtru treha një javë, spaku treha një javë, ka 12 km, në që formë ecës, ose fitnessit, në më thënë njeri nuk mund jetë ishnosh. Kërse forma e katër ishte ushqime mesdatare, do të thonë që ti ikën, do të thonë, ekziston mjaft receta ose në më piramida ushqime, do të thonë mesdatare dhe me atë, ne ashtu që jemi këtu afër me zëut, pesh kemi, sallat kemi, vaj ullirit kemi, s'kemi nevojë për bukë. Tek ne është bërë praktik gjithashtu matja e shtypjes së gjakut. Shpesher e masim shtypje, shpesher ndoshta organizata botërore shëndetësisë kohën e fundit disi edhe po ndryshon me nivelin e shtypjes. Herë thotë 130 me 80, herë 120 me 80, herë 120. Cilja është, dhe me thonë, mënyra e matjes së shtypit adekuate? Sa herë duhet të masim, ose vetëm personat e smur duhet të masim shtypjen dhe sa është niveli normal? Në më nivelli normal që dhe më shëqata kardiologëve evropian, respektojnë është 120 me 80. Dhe më shtypja sistolikë është 120, shtypja diastolikë është dhe më dhe në 80 ose 80, kurse pulsi është me nëzitjet pulsi, pulsi është normal të njëzë që janë të shtru mirë është prej 40 deri në 80. Pandaj shumë njëzë që ecën ato 12 km që ju thash ma herët, ata kanë pulsin me 40 dhe 50, maksimum 52. Kurse njerëzit që nuk bëjnë ushtrime, do të thonë kanë pucin prej 60 deri në 80. Zakonisht që puci deri në 82 është normal, do të thonë sipas shoqatës kardiologu në Evropë, puci duhet të jetë prej 60 deri në 82. Kështu që matja e gjakut nuk duhet bëhet fare, po duhet të ushtrohet te koncepti jetësor që e thash. Nëse ke ndonjë simptom, atë ke mundësi me matë shtypjen gjakut një herë në javë. Nëse do të thonë gjatë 2 ose 3 matjeve del që është i panatyrshëm, atë ke mundësi me marrë matjen e afatgjatë të shtypjes gjakut për 24 orë, ku pasaj e shojmë në monë ditën dhe natën si shtypja e gjakut. Ka shumë pacientë të cilët e kanë shtypjen gjakut dhe rritë vetëm natën, sepse e ndrojnë shumë. Kështë që unë besoj që ne duhet më shumë të orientohemi, ka natyra, ka dëmë thënë sporti, ushimi, jeta, dëmë thënë të ashojmë dritën, dilën, detin kemi venë mjeftë këtu, se sa të me ndohet që jam i smutë, sepse ato e në futën e fushën e smunjive psikosomatike. Dhe në qovë se gjdo në gjenjë, ose gjdo mendim që e ke në konflikt në kokë, reflektohet në organizëm. Në qovë se ke përsham i dhënim 5 minuta, ke dhimi stomakë. Në qovë se ke je i dhënum 5 minuta, ke pastaj dhimi të ilësës. Të mon, më shikë za tamëthi, të mon dëmtohet. Kështë që gjdo konflikt mendimi shkok, ose konflikt në gjenë shkok, dhe mon dilema, dhe mon reflektohet në formën e simptomave somatike. Kryqë shumë njëtë mendojnë që në smut, edhe pse kanë shkaktu me mendimit e teprume, të cilat faktikisht ja unëzojnë rrugën vetë vetës, dhe përshak mendimit tila kanë simptoma dhe mendojnë, kjo është dykun dhe 99%. Nuk mundi me besu, sa njëzë janë shnosh që vinë në mon që besojnë që kanë me vdekë. Koka pse dhe mbat shpesh edhe se cilit njeri po thuj se... Koka dhim prap thash prej konfliktit mendimesh, edhe unazëve të qafes. Për unazëve të qafes thash është yoga. Për konfliktit mendimesh, dhe më thane, une e marë shumë me qeshën e budizmit, sepse e shosin e alternativë për shumë njerës, sepse si pas budizmit jeta është një menajment i dhimjes edhe i vujtjes. Sepse në gjenja tonë dhe mendimit tonë janë spontane edhe ato borojnë menjën në shpirtin tonë. Aftësia budizmës që 8.000 vjetër që ata thojnë, mos i merë parasysh, ashtu së kur retë që vinë në qilën e kalëtër, do të shkojnë. Kurse njëzit, sa po të vjene e mendim fiksohen dhe pastaj me atërën e zezë e kërën shpitin edhe jetën zi vetit, ja bojnë. Edhe një gjëmë interesan në mendimi juaj normal, rrethë EKG-s. Shpesherë edhe mjeku amë, kërë shëfë se kemi luatje të shtypjes, po pse jo edhe ndoshtë të një rahje të zemrës më të shpejt, të shtypjes, e kështu me radhë është një sinjal EKG-s. Sa në fakt EKG-a mund të jetë një diagnoze, sakë se nuk kemi probleme me zemrën? Unë mendoj që matja pulsit, shtypjes gjakut dhe EKG-a është metodë shumë e thjeshtë, funksionale, dhe do duhet baj për shemull spaku se qetëso njeri shpirti njerit. Mirë po, aftësia për në mjekësi që të sensitivitetit, dhe mënë, i EKG-së është dykun rrëth 70%.
domon 30% rasteve, edhe në që ose pacienti ka smunje, domon shkogja serioze, nuk më të kapim me KG. Pastaj, domon ne kemi ultrasound të zemrës, ku e ngritim domon sigurin për pacientin deri në 80%, dhe në që ose akoma pacienti nuk është në lumëtur, kemi dy mundësi tjera, ashtu qytën rezonancë nukleare magnetike të zemrës, dhe në fund dëmon kateteri i zemrës, i cilë është shumë në modë këtu në vetë Shqipë folëse, po nuk dë duhet bëja shpeq që bëni këtu. Falim diri, doktor, sincerisht ishte knasi që ju takova dhe para se gjitha shimora ca këshida informacione, pak më ndryshë nga kolegët e juaj këtu të cilët kemi mundësi të takojmë më shpesh. Falim dirit, edhe gjithat mirë. Ja, pra shikues të nderuar, patët mundësi të ndiqni edhe këtë intervist, për mua do thojsha e shkurtë, nga se shumë, qka mund të kishim dëgjuar nga mjeku i nderuar Kelmendi, i cili jeton dhe vepron në Stuttgart, është anesteziolog dhe internist, por me qenë se koha ka që na premtoj mua, më duhet të ndërprej këtu këtë bisedë, me shprej se patët që partë të dëgjoni dhe njerit ju lë takim të sërishëm të hënë në ardhshme. Deri atëherë, shikues të nderuar, zbatoni edhe rekomandimet e këtij mjeku të nderuar, cilin da oko enkas për shikuesit e emisionit Trovita.